Zgjidhim tani këtë ushtrim. Zgjidhim inekuacionin. Merrja 4 e 4 minus x-it në i madh se x minus 2. Pra shkruajmë dhe njerë inekuacionin. Merrja 4 e 4 minus x-it më i madh se x minus 2. Në mund ndodhen dy raste, ose x minus 2 është më i madh para se 0, ose mund të jetë edhe më i vogël para se më i vogël se 0. Në rastin e parë, kur x minus 2 është më i madh se 0, ne mund marrim sistemin. X minus 2 më i madh para se 0, dhe rrënja 4 e 4 minus x më i madh se x minus 2. Po mund ndodhë që x minus 2 të jetë më vogël se 0, pra mund ndodhë që x minus 2 të jetë më vogël se 0. Nëse x minus 2 është më vogël se 0, 4 minus x është pozitive. X minus 2 është negative, kështu që 4 minus x është më i madh se x minus 2. 4 minus x është më i madh ose para se 0. X minus 2 është më i vogël se 0, kështu që 4 minus x është më i madh se x minus 2. Pra formuam dy sisteme inekuacionesh. I pari e dyti. Marim këtë pari. Marim inekuacionin e parë të sistemit, x minus 2 më i madh se 0. Më i madh ose para se 0. Kjo sjell x më i madh para se 2. Nëse i shënojmë në një bashkësime zgjidhjeve, okay, që janë njëshi, barës, intervali, dysëm intervali, dysëm segmenti, 2 plus infinit. Dysëm segmenti, 2 plus infinit. Zgjidhje e në ekuacionet parë. Marim të dyti. X minus 2. Ja. Dhe këj dyti, në këse të duja janë pozitive, mund ngrejmë në katëror. Të dy anët, inekuacion. Dhe do kemi rënja 4 e 4 minus x e gjitha në 4 orë, me madhe se x minus 2 e gjitha në 4 orë. 4 orë i me rënjë 4 orë e thjeshtoj njëre tjetëri dhe betet 4 minus x, me madhe, kurse këte i zbatoj me formulën a minus b e gjitha në 4 orë. Kjo do jetë x 4 orë, minus 4x, plus 4. I kalohem të gjitha këte nga në djathë, dhe kemi 4 me 4 një kemi, dhe që janë kufizat njajta, e mbetet x 4 orë, minus 4x, plus x kur vjen kjo, vetë minus 3x. Minus 3x me vogë se 0. Me vogë se 0, se kalohem këte. Rejnjët e kësa janë, nëse e barazojmë me 0x 4 orë, minus 3x, x4 minus 3x baras me 0. Kemi në një x njëshi baras me 0, x2 baras me 3. E një tabel për studiuar shenjën x4 minus 3x, dhe më këtu lërat e x 0, 3, dhe më këtë x4 minus 3x, edhe inekuacioni. Këtu bë 0 kjo, edhe në 3 që bë 0. Jashtë rejnëve kemi shenjë as, pra kemi plus. Edhe rejnëve kemi shenjë minus. Në në duhet të inekuacionit jetë më i vogël se 0, do me thënë të ketë shenjë minus, pra këtu është një vërtet inekuacionit. Kështu që nëse ishë nojmë a 2 këtë bashkësi, a 2, pra bashkësin e zgjidhjeve të inekuacionit 2, a 2 që do të jetë intervali 0,3. Pa i përshirë këto 0 dhe 3. Atëre, për të gjithë është gjithë në sistemit parë, do gjejmë prerë në njëshit në dyshit. Pra aja, baras, a një prerë në atë. Ku a, kemi shnuar gjithë e sistemit parë. E një bosh numerikë, vendosim 0, 1, 2, 3, edhe këte minus 1, minus 2. A njëshi ishte
2 subsegmenti, 2 plus infinit. Atër e në 2 njëre të mbushu, dhe kalon këte, a njëshi. A 2 ishte intervali 0,3. Në 0 dhe në 3 shi bëjmë në 2 rastës brazo, ishte i mbushu. Dhe kjo është a 2. Atëre haja, që është prerja e njëshi bëjmë 2, në shkjo pjesën. Pra haja, që ka e barabartë, me gjusëm segmentin 2-3. Do me thënë, për x e më të mëdha se 2 dhe më të vogla se 3, ka zgjidhje kjo sistemi parë. Marim të dytin, x minus 2 mi vogla se 0. X minus 2 mi vogla se 0, sjell, x i mi vogla se 2. X i mi vogël se 2 do të thotë, nëse shënojmë me 1 këtë bashkësi, me 1 është intervali minus infinit 2. E kujë. Marim dhe tjetër. 4 minus x, me madhe se x minus 2, e kalojmë këtë x i këtë minus 2 ande, dhe kemi x plus x, me vogël, 4 plus 2. Do me thënë 2x-i mi vogër se 6, x-i mi vogër se 3. X-i mi vogër se 3 nëse shënojë B2 këtë bashkësi, B2 do tjetë intervali minus infinit 3. Qërëm me bë prerje në këtyre dy bashkësive? Bë një prerje me B2. Bëhen do tjetë në zgjidhje e këti sistemit dytë. Atere, vëjmë 0, 1, 2, 3, minus 1, minus 2, e tjera. Bë 1, është intervali minus infinit 2. Në 2, një rethës brazë, dhe kalën këte. Bë 2, është intervali minus infinit 3, edhe këto një rethës brazë, dhe përsëri kalojnë këte, më dyshi. Atere bëja, që është prerja këtyre dyjeve, bëja do tjetë e barabartë me intervali minus infinit 2. Dhe prerja këtyre. Pasrojmë një pjesë këtu. Tëri për të gjetur zgjidhje e përbashkët të dy këtyre sistemeve, që është një kosisht dhe zgjidhja e inekuacionit që në është dhe ne. Atëre, me qenë se këtu kemi ndodhë, ose kjo, ose kjo, nëse shënojmë me së, për shemë të zgjidhje, sëja do tjetë bashkimi këtyre asë dhe besë, pra sëja, do tjetë A bashkuar me B. A bashkuar me B. Atere, ti paraqiti manë dhe ben në një bosh për gjithë pasaj përsëri bashkimin e tyre. Ja, boshti numeri 0, 1, 2, 3, 4, edhe këte minus 1, minus 2, minus 3, e kështu me radhë. A-ja ishte gjysëm segmenti 2, 3, e akme kemi, pra A-ja ishte gjysëm segmenti 2, 3. Në 2 e rethi i mbushu, në 3 e rethi zbrazë. Që ishte vështja. B-ja ishte intervali minus infinit 2. A ishte kjo. Këtu. Pa 2. Mirë po 2 bën pjesë në A. Atere, A bashkuar me B, do t'jetë e gjithë pjesë. Pra në bashkim bëjnë pjesë, elementet që bëjnë pjesë në A, ose në B. Atere, A bashkuar me B, do t'jetë nga minus infinitit e 3. Minus infinit, 3. Pa përshirë 3, basit e 3, kemi rethës brazët. Atere, mbetet, intervali minus infinit 3. Ose në formët problemet, mund të thejmë kështu që x-et, mjafton që x-et jenë më të vejtë se 3.
Pra, bashkësia e zgjidhjeve të këtij sistemi, të këtij inekuacioni, është bashkësia e dy numrave reale që janë më të vetë se 3. Kaq pra në lidhje me këtë ushtrim.